gone and hungover. Njomza Vitia është këngëtare shqiptare cila jeton dhe vepron në Chicago të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Karrierën e muzike filloi në moshë të re, fillimisht me realizimin e coverave të cilët i publikonte në kanalin e saj zyrtar në YouTube, për të vazhduar më pas karrierën si solo artiste. Njomza ishte një ndër artistët që elektrizoi publikun në edicionin e fundit të festivalit të muzikës Sunny Hill që u mbajt në Gërmi, i cili përfundoi këtë të diel. Prandaj, edhe bisedën me Njomzën po e fillojmë pikrisht me përshtypjet e saj për këtë festival. Mirë Njomza, mirë se ke ardhur. Faleminderit. Hi, I'm happy to be here. Apo më intervistan Njomza mu. There you go. Hey, çu shkë kalu në festival? Shumë mirë, jam kënaqur. It was really really exciting. Ishte tepër emocionuese. Nuk kam menduar që do të ketë aq shumë njerëz. Nuk kam mundur të shoh se ku është fundi i turmës së tyre. Nuk e kam pas iden se çka do të ndodh. Vetëm jam gjitur në skenë dhe jam lutur që të gjithë ta pëlqejnë performancën time dhe si përfundim kuptova që të gjithë bashk po kënaqemi. Me muzikë jam marrë që në moshë të re, si 14 vjeçare, por projektin tim të parë muzikor e kam realizuar në moshën 22 vjeçare, ka qenë Set For You. Mbështetjen e parë mori nga reperi tashmë i ndjer Mac Miller, me cilin edhe bashkëpunoi për një kohë. Gjithashtu ka bashkëpunuar edhe me artistin e zhanrit dubstep Skrillex, por edhe me këngëtare si Ariana Grande, ku është edhe bashkautore disa teksteve të albumit të fundit të Grandes. Yeah, Thank You Next and Seven Rings I worked on off of her album. Po, kanë qenë këngët Thank You Next si dhe kënga Seven Rings e albumit e Ariana Grande të cilat i kam shkruar. Kohë më parë kemi punuar mjaft shumë me Ariana Grande, por tani ajo është në turneun e saj botror e gjithashtu edhe unë jam e angazhuar me turneun tim. Ndërsa ky është artisti me cilin do donte të bashkëpunonte Njomza. After seeing Calvin Harris, I would love to work with Calvin Harris. Pasi që kam parë performancën me Calvin Harris, do të doja të bashkëpunoja me të. Kam takuar mjaft artist me të cilët më herët kemi komunikuar përmes Instagramit. Kam takuar Elvana Gjatën, është e mrekullueshme. Ashtu është edhe Capital T, ka plot artist të mrekullueshëm këtu. Elvana Gjata, I met the festival, she's amazing. Same with Capital T. Ajo foli edhe për një bashkëpunim të mundshëm me një reper shqiptar. Unë dhe Gashi po përpiqemi të realizojmë një bashkëpunim në të ardhmen, të shohim se çka do të dalë. Jemi duke u përpjekur të nxjerrim një këngë perfekte. Njomza Vitia po ashtu premtoi që në të ardhmen do të ngjitet në top listat e muzikës evropiane. Yes, I would love that in the future. That's I'm going to make that happen. I want to Do të më pëlqente dhe do ta bëj që të ndodh në të ardhmen. I just feel like I'm at home when I come back. Dua të vinë në Evropë më shpesh dhe ndjehem që jam në shtëpi kur vinë në Kosovë. I just feel like I'm at home when I come back here. Good luck. Thank you very much. Faleminderit shumë.